Policia e Fierit ka vënë në prang nga tre autorë të dyshuar të ngjarjes në fshatin Ninësh të Mallakastrës, në vendin e quajtur Proizi, ku mbeti i vrarë me armë Kalashnikov 23 vjeçari Alfons Dautaj, dhe u plagosën Kristo Fejzaj dhe Mariglen Luari, të cilët janë në spital në gjendje të rëndë. Arrestimi i autorëve është bërë në orën 23:30 të mbrëmjes së të martës. U bë mundur identifikimi, kapja dhe ndalimi autorëve të dyshuar të kësaj ngjarje, të cilët janë Artur Pashaj, 33 vjeç, Gentian Pashaj, 36 vjeç, Ermal Caushat, 26 vjeç, se tre persona të ndaluar në bashkëpunim prej disa kohësh kanë planifikuar të kryenin mbledhjen e sasi e primësh narkotike, të cilat i kishin kultivuar viktima Alfons Dautaj dhe shtetasit Kristo Fejzaj e Mariglen Luari. Sipas policisë së Fierit, autorët e dyshuar kanë qenë të fshehur në pyllin pranë rezervuarit të Gadurovës, ku kryhet dhe vrasja. Artur dhe Gentian Pashaj nga Bejari i Mallakastrës u arrestuan në Sarand, ndërsa Artur Caushaj në Gadurov. Të tre të rinjt janë shoqëruar nga forca të shumta policie në ambientet e drejtorisë së Fierit, ku janë marrë në pyetje nga oficerë të policisë gjyqësore dhe prokurori gatshëm.